këtë djelë, në emisionin Porta, do të flasim për preferencat e gjinisë së fëmijëve. Ndër arsyet kryesore se pse çiftet ndohen është në rastet kur ata nuk e kanë një djalë. Pra se gruaja nuk arrin që ta gjej një djalë. Çdo javë më përballna me një pyetje të tillë, ha, pse s'po e bën edhe një djalë? Pse s'po e bën vajzave edhe një vëlla? Apo kupton? Djalin e tretë ka qenë pak dëshira që me qenë vajzë. Unë jam vajza vetëm në familje dhe vi pas 4 djemve. Kështu që Mbaq sa aty pas ka mos përvoj deri tash, është dëgjuar dhe zani im, ko gja shumë. Porta do t'jetë hapur gjithmonë për ju. E djel, 18 e 20.